Po shkojnë a ishtë, a mund dhime ty? Ka kime brela? Jam nga ishta. Pasi qekin nga ishta, sigurisht e refe dhe lisin, kryetar në refit. Pa prik progu në shkollës, i vun ka pus ashtë madhë vetëm e vetëm se ka qenë partizan. Po vrete, po prete, të katëra. Po i fut njerëzit me zonë për kooperativa. Ma dje, po i shtron edhe në dajak, ja tani, ky rasti i kombinatit duhanit. Ua mur njerëzve arat në dhunë. U martua me një vajzë të re, e cila mund tjetë dhe bia ti. Thonë se është bia i shkretarit. Kështu i amur edhe vendin e punës, edhe të bijen. Aq ljarë ka shkuar, sa në oqe dhe flamurin e... Aq, lisi është njëri krejt i krisur, bre. A mund të quat njëri, a i cilin mbytje dhe vlauneve. Qenë të fjallë. A me mua ke, a? Po, me ty. Më ndreqet Samarin, fshatarët po më shikojnë shtrembët. Kam mbetur si peshku në zalë. Sekretari im iku për te kufirit. Lisi dhe ti gati më harruat. Borim, pas të ardhë. Erdha t'ju shopak. Si është Gjaram, a ka ndërmentë në avije? Ju të dy u bëtë gati si të huaj. Rallë për ju bjenë dërmen për ne. Shqyri që po të shokë. Më ka marrë madhe për ty dhe për Ramën. Të në gjatë jeta, mi gjokë? U gjatë jeta. Ullë, mi gjokë. Marhaba, mi gjokë. Marhaba. Edhe mua më ka marrë madhe për ty. Ti si e? Mirë. Të gjithë si jeni. Mirë, shqeqer, mirë. Urna dhe zë një. Ha, ha, ha.